Rudina, unë ftoj të gjithë, mund të vinë njerëz apo janë të ftesa të shpërndara për nesër. Po. Bëre gjithë atë sqarim. Përgjigja e tia do të ishte. Detyrën kam bërë. Ah, sa e bukur. Ah, sa sa originale. Nuk e imitove shumë saktë, më duk si për të pisë në jo, është diku shtetë, është diku shtetë që më kalon. Jo, po intonacioni, mënyra se si ishte kopje zëri Kadrioshit. Është diku shtetë që më kalon. Mbyll sytë dhe dëgjove Kadriun.